Të jesh i pasur nuk ka të bëjnë se sa para ke, por si jeton dhe ku jeton. Pas shumë kërkimesh kam zgjedhur të jetoj tek liqeni i Farkës, në një vend ku ajri është fantastik dhe ku zhurma më e madhe është cicërima zogjve. Në Smart Hills Liqeni, në një vend të projektuar për sipërmarrës suksesshëm, 10.000 metra katror gjelbrim. Pra, aty ku në Tiranë bëhen 20 pallate, këtu do ketë vetëm gjelbrim. Një kënd lojësh për fëmijët, por edhe një business meeting bar për gjithë sipërmarrësit e suksesshëm, i ndërtuar për njerëz që duan të ndajnë të njëjtat standarde. E di që do thoni që nuk është për gjithë. Po, fiks nuk është për gjithë, është për ato profesionistë lirë, për ato sipërmarrës suksesshëm që duan të ketë një vend veçantë, që kanë pamje nga Tirana dhe kanë vetëm 60 sekonda pedonalen e liqenit. Për një minut erdhëm te pedonalja liqenit Farkës. Kështu që keni diell gjatë gjithë ditës, lehtësi dhe akses në gjithandej. Për 4 minuta dilni në Unazën e Re, 5 minuta te Tegu dhe në gjithë Tiranën për pak minuta. Dielli, rehatia dhe qetësia është këtu, nuk ka nevojë që t'jeni as Gjermani as në Angli. Këtu është vendi duhur dhe do ta shijoni jetesën si askush tjetër.